Ka hup nuri, ka hup drita e Zotit në tokë. Pse? Se gjynahe, natë e ditë gjynahe. Kur mshelesh vetë, çka ban? Kur mshelesh vetë, çka ban? Ta kujton se Allahu s'e di a. Ta kujton se Allahu s'e sheh a. Ta kujton Allahu se s'ta be pasojën a. Said ibn Xhubejri thot, 30 vet mas më ka ardhë pasoja e gjynahit. T'ndjek, t'ndjek hija e gjynahit, t'ndjek hija e zullumit. Ti a kujton se i ban ti zullum dikujt edhe mshehesh e kurgja s'u ba. Ka me të ndjek ajo në shpi ka me të ndjek. Në evlat ka me të ndjek, s'ka me të lanë rahat. Ankth ka me t'u bo. Pse? Haxhaxhi kur e ka vra Said ibn Xhubejrin, Haxhaxhi kur e ka vra Said ibn Xhubejrin, e ka bo Saidi një dua. Ka thon, i ka thon Haxhaxhi, a ki ndonjë dëshirë, e keni pa këtë kriminel thot, a ki edhe diçka me fol? Ka thon, a ban veç një dua ta baj. Dua, ma mle. Po ma ban dua sa dush. Po ka me të pre, ka thon, vle ma veç një dua ta baj. Ka çu duan te Allahu subhanahu wa taala. Ka thon, o Zot i madh, bëje vrasjen time vrasjen e fundit të këtina. Edhe le të jetë fundi i këtina te shpata që e vnon qafën time. Edhe e vrajti. Haxhaxhi ka vdek duke thanë, më vrajti Said ibn Xhubejri. Ju ka bo ankth. Ju ka bo, ju ka bo tmerr në gjumë. Pse? Se ka bo zullum. Zullumi të ndjek. Zullumi s'le rahat. Zullumi ka me ta, ka me të ngulfat që ti menjë nuk ta merr.